Sezoni mbjelljeve ka gjetur bashkinë e Korçës, por edhe të rinjtë e qytetit në përpjekje për të rikthyer pyllëzimin në kodrat e qytetit. E gjithë kjo hapësirë që dikur ka qenë e pyllëzuar duke shërbyer si një kurore gjelbër për Korçën, pas viteve 90-u degradua e u masakrua duke mbetur djerë, por bashkia e Korçës synon rikthimin e sipërfaqeve të gjelbëruara dhe pemëve në kodrat e qytetit. Sot janë mbjell 220 fidan të llojit akaci dhe pish, në bashkëpunim edhe me klubin Rotarakt si dhe gjimnazin Themistokli Gërmenji, ku të rinjtë kanë investuar për blerjen e pjesës më të madhe të pemëve. Të gjithë së bashku synojnë që t'i kthejnë Korçës pamjen e dikurshme në kodrat e qytetit. Pjesë e aksionit është bërë edhe ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi, i cili u ka bërë thirrje të rinjve t'i bashkohen nismës për të rritur sipërfaqet e gjelbëruara. Me shumë kënaqësi u përgjigjëm ftesës së bashkisë Korçës për të organizuar sot në kodrën e qytetit së bashku me djemtë e Rotary Club Korça dhe me nxënës së shkollës së Themistokli Gërmenji, një mbjellje të masive të akacëve dhe pishave këtu në kodrën e qytetit, duke u bashkuar kështu fushatës mbarkombëtare që ndodhen 1 dhe 2 mars, të mbjellim mbi 1 milion pemë brenda fushatës krijo oksigjenin tonë. Është një nismë e cila tashmë ka përfshirë të 61 bashki të vendit. Prezenca e kaq shumë trimve është një shenjë shumë e mirë, pasi përveç se kjo një ditë e madhe aksioni për mbjelljen e pemëve, është një ditë shumë e rëndësishme për edukimin mjedisor, edhe për edukimin e këtyre djemve dhe vajzave për të duar dashur më shumë natyrë, për të mbajtur më pastër mjedisin edhe për të vazhduar me këtë dashuri për një Shqipëri më të bukur. Kryebashkia Kufilo tha se brenda pak ditësh do të pyllëzohet edhe një tjetër sipërfaqe prej 3.5 hektarësh në kodrat e qytetit, si një përpjekje për të rikthyer në identitet ballkonin e gjelbër të Korçës. Bashkia e Korçës i është bashkuar nismës të sotme, ndërkohë që gjatë gjithë sezonit të mbjelljeve ne kemi mbjell disa mira fidan brenda qytetit, edhe në fshatrat, pjesë njësive administrative, pjesë të bashkisë të Korçës. Ndërkohë që aksioni do të vazhdoj gjatë gjithë ditëve në vazhdim, derisa të vazhdoj sezoni mbjelljeve, ne presim që brenda pak jave në vazhdim të kryem edhe një mbjellje masive prej rreth 3.5 hektarësh në kodrat e qytetit, si pjesë e përpjekjes tonë për t'ja rikthyer qytetit këtë kuror të gjelbër që ka patur. Të rinjtë e Rotarakt janë shprehur të kënaqur që patën mundësi të kontribuojnë në shtimin e gjelbërimit në kodrat e qytetit të Korçës. Ne si të rinjtë e Rotarakt jemi vërtet shumë të nderuar që ishim këtu sot dhe u bëm pjesë e këtij aktiviteti për pyllëzimin e kodrave të qytetit të Korçës. Një merit i veçantë merret bashkia e Korçës që jep edhe lejen për pyllëzimin e qytetit dhe shpresoj që shumë të rinj të tjerë të bëhen pjesë e këtyre aktiviteteve për të kthyer kodrat e qytetit në identitet. Prej disa vitesh në kodrat e qytetit në sipërfaqe të cilat janë pronë e bashkisë së Korçës, janë mbjell rreth 10.000 fidan të rinj me qëllim rikthimin e mushkërisë së gjelbër.